Jo, zotin, për zvëtaj kanë. Po jash në Albin Kurtin. Ato Allahi ne ka falë dhe ke meruj së kur sytë e balit. S'kanë punue. Ku pëdojnë ata para ma se s'kanë punue? A du të këshën punue edhe jenë për se ta me javë qitë, po. S'kanë punue. Qka lypin ata pare? Allahi duhet me përbalue se vet jenë fajtuar. Vet jenë fajtuar ata. A përshë dhe qka jenë të bo? Punë politike nga ato. Ata u du vetë me ditë që nuk bashkë kështu. Pasha zotin që ke sindikata. Vesë po këshyri me rëzua Albin Kurtin. Qaja u kryesur e kretë. Ato Allahin e ka falë edhe qaj ka me qitë që tuhen në dritë se të tërkush tybën të ka qitë kërë. Po që do dy parti kënë për dy këja, lë dy këja, s'ka bonë. Na shpartalu në hangrën. U konë fabrika jo në rga investi, u konë dy fabrika dhe të këtër kreti kanë shiti, kanë marri, asë në kanë dhoni 10%, në sen dy e zëtet, që të dy parti kretë qëtuin e kanë po qëtuin. Këta për minati ti në bëkëshyri mërzu, për së në rëzojnë ato kur, për pëllu me ta. Atyre se akësha në dinarin, hiq, se vetin fajtu të në guë sindikat, të në guë atë jasharin, atë shokojmë në zajve jashari, Rahman jashari, të në guë ato, të në guë për dëkën, lë dëkën, mërzu njerin pa këkër faj, pa e sish njeri heq. Aj, për mendimin tam, sish njeri heq, aj veç për këshurke me bollug. Jo me shku për para. Duhet shkolla me shku për para, mos me këshur të esene, jo rrugat për na, penzionera që kemi që, unë e kom 183. 183 penzi, këm punu 40 vjetë. Vëq ata, për të ata ku ka shtrajtimi për fukare, për simonin social, nuk ku ka, vëq për ata, për mësajsit ku ka shtrajtimi, ja? As një dinar se kësha dhonë. Hic, u e krejt me komuna, me krejt kur dinar se kësha dhonë. Qysh komuna, im shku të herë me pagu për logën, me pagu ato mshel, as aty në se kësha dhonë bir dinarin. Jo, bre, për këta, jënë vetë të bollug, vetë. Matë miren punë, është peqë që u hjekë shko për këtu i qeveria Kurti. Ato Allahi ne ka falë dhe ke meruj së kërsyt e bolit. Unë jëm i balaban thiret ka tuni, gollak, ato vesh ne ka falë asës Allahi, ato duhet merujt, për që duhet tirat parti. Sënë ato për shtetë bërë, sënë vesh lukë gjënë të bo pasha zëtin, për minotit njerit drejtë. Se ata dojnë njerës shtremt, kjo është i drejt, lo. Po që s'ka bo, po që ka me bo, na përdyruemi, pe bojmë, 183, shka nësat 183? Po, na ka thonë që këmë ja rritë edhe me qatë mendimin jemi, na sen dy jatë zëtë, asë tolim greva, sen dy jatë zëtët. Jo, zëtë, në përzvëtë i kanë, po jash në Albin Kurtin, me krejtë antarës familjes. Jemi pesëm e të antarë familjës, të tërkunë sepi, bëllë, jadham për dykyse, lë dykyse, isa mëstofe, se reje, dollë vere, reje. Jo, vlo, që kënë në drejturë që kënë, se drejturë, mo s'ka këtu drejtë zdelë që e drejturë. Gazetën Demos mund të ndishni edhe në kanalin e YouTube.